Non, mais c'est ce que je dis à la tête. Elle voulait me dire pas là. Et elle ne pas que c'est pas un fantastique et elle n'a un complexe. Je compte un peu de latte. Tu dois un pression. Mais, dès le fond, tu as un peu de cash en Égypte. On va quand même se dire en Égypte. Bourg avec le fait qu'il me tchole, mais j'ai un salaire. C'est un tâche, je me collègue. Let's go en Égypte. Që vide më parë, është hera parë që unë vinë në Gjipe, më kam qenë asë njerë. Dhe më të duhet të bëmë shumë rrugë në këmbë. Le më së regosë në më vinë 100 milion në euros për vinë në rësirë. Ua. Po, misioni im ky është zemër, që të informoj njerëzit. Para, sa është bërë rruga, është prishur në plajë, ka qenë një mrekullim më para, para se të bësh rruga, dhe të vinë njerëzit. Njerëzit vinë, po të tregojnë kujdesë, mos prishin plajët e natyrën. Dhe parkuam, tani do të shkojmë në këmbë, sepse nuk lejohet, nuk lejohet makina. Është rruga keqe dhe nuk përballon dot, kështu që është diku te 2 kilometra. Përballon shumë mirë se jemi familje sportiste, kështu që. Po ke tani që do të zbresh, po ku ngjitesh? Mua më pëlqen pak ide. Ka problem në gjithë 2 kilometra. Pasur me kanë të tempo. Ha, Marusha, të pëlqen? Shikon që aventure! Vetëm, shiko mirë, në pëj që të përshkruaj këtë moment fantastik. Që ta ku për, që kur të rritëm. Shik mirë ku i dhe këmë, sa në revë rritë shumë. Që kur të rritëm i ne, të kujtojnë të? Pikërish, kur ti të bëshë e madhe, të kujtojnë të si ishtë eksperienca jote në Gjipe. Kjo aventurë ka që më rikulluashme. Nuk është aventurën, është vetëm ne, po hëtë në një pjo të gëndë. Qëfar pamje e bukur. Ka ndoj makinë realisht mund të kalojt të? Me gjip? Nuk mund gjesh një vënd që është me i bukur se kë. E kupton, kë joni është një nga detet më të bukura në botë. Dhe kë është një nga... Plajët. Plajët më të bukura të jonit. Shkët. Kam gjitha bukuri unike, njërë është ndryshë nga detet. Shkët, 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 Fantastic. Ah, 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 Po të shtë dojmë? Kaj? Tet me në... Shtat, shtat. Tet! Tet, të gjithë, oke. I spy with my little eye something that starts with së. Sun. Kjo është një loj që ne bëjmë gjithmonë dhe amarë gjithë mund në kaj. Amarë. Amarë. My turn. I spy my little eye something that starts with A. Eyes. Hmm? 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 Fat.
nga arsyeja që zgjodhëm gjypen. Për të bërë plazhin sot është përveç detit të mrekullueshëm. Për këtë rast do bëjmë edhe pak hiking. Mund ta quajmë, ëh, nuk është tamam. Gjitje, ja kushu në po këto rrugët e malit. Në shumë interesante. Nuk është ashtë e fjesht, janë të kilometra në këtë teren. As pak të mirë, për të ngjitur. Por, është në ditë e kode shumë bukur edhe shumë qef. Vëtë rrugët në vizje, për shio natyrën e me kullushme, nuk është ashtë shumë vapsat. Kushë, në zjedje shumë e mirë. Faleminderit Tomi për sugjerimin. This was the cave that you were telling? No. Gjitha të bunker kishte këtu. Ja, kështë do mbrojnë nga armik, nuk në pushton të atë. Okej, le të themi që rruga sa të gjithë dhe bështë të stohet. Të më rrështë e lodhë një qikë. Ska problem, arritëm. Ne, ne. You are such a brave girl. Ska gjithë. You are the bravest in the world. Mom is so proud of you, my darling, my sweetheart. Këndëm këngë që? Mos të ndirë lodhja. Këndëm bashkë një këngë? Ha? Do këndëm bashkë një këngë? Ja dola! E në gjitëm. Ishte shumë e thjeshtë. Për të rriturit. Unë dhe e kësha bërë prapë nga e para. Pas e dhe probleme. Ja, u, sugjeroj. Vini, plazh fantastik. Eksperiencë shumë e bukur. Dhe ndalesa e fundit për të ngrënë drek me llogara, se që kuptim do të kisha të shkoja në jurë dhe mos ndaloje në llogara në këtë gjelbërim fantastik, ngele duke ngrënë më bukur vetëm me ushqim dorë të shop. Shikoni që perle është, po normalisht që ju e dini. Do t'i japim lam të mirën të ngrënit barbar që kemi bërë këto dy ditë, sepse që nga nesër fillon kalori deficiti kështu në mënyrë rigoroze. Për vetë e vërtet se do vazhdosh ash biskota në syrin tim. Makabritet. Ky ishte me të vërtetë një udhëtim shumë shumë i bukur, një fundjavë shumë shumë e bukur. Vizitoni Shqipërinë, e kam thënë gjithë kohës në këtë video. Shfrytëzoni fundjavat, bëni pushimet e gjata, ka vende shumë të bukura dhe normalisht në këtë kohë të vështirë, në këtë kohë krize, më shumë se kur Shqipëria ka nevojë që ju të shpenzoni lekët tuaja në këtë vend. Më thonë që nëse dëshironi të udhëtoni jashtë, mos ta bëni, nëse do keni mundësi ta bëni, domethënë, se do të hapë ndonjëherë kufijt, sepse unë jam vetë nga ata njerëz që pëlqen të udhëtoj jashtë dhe dua që çdo vit vizitoj një vend të ri për pushimet e verës. Ti spi unë aty mos e zgjat kokën. Megjithatë, nëse keni mundësi në fundjavat, shfrytëzoni në Shqipëri sepse ja vlen. Bashkë do të shihemi në videon e radhës dhe në udhëtimet e radhës.